Po mirë, e para një herë që të kenë besueshmëri ose të ketë besueshmëri kryetari i bashkisë, ku se s'dua të bëj polemika me atë, po është e pamundur të shmangësh, lidhur me bezdinë që krijon. Për të parë, duhet të provoj që syri saj shqetësohet, duke parë një atë Zimbabwen që ka lënë aty tek hyrja, që mbasi ta shikoj atë Zimbabwen e vogël që e ka lënë aty, dhe mbasi ta pastroj atë, dhe t'jap një provë që syri saj shek dhe shqetësohet kur i prishet niveli i horizontit për të parë të ardhmen, atëherë dhe mund ta diskutojmë, po ta diskutojmë për ta bindur që këtu nuk bëhet fjalë thjesht për të bërë një rrugë. Këtu s'bëhet fjalë as për të bërë një shëtitore. Këtu bëhet fjalë për të ndërtuar një bypass të qytetit që është njëkohësisht dhe digë mbrojtëse nga përmbytjet. Janë të dyja bashkë dhe në këtë pikë kjo temë nuk është e sotme. Kjo temë është diskutuar Dem Babaden, qysh në kohën kur qeveriste partia e zonjës kryetare. Dhe në këtë pikë sugjerimi i specialistëve në atë kohë, që është dhe njëri në këtë kohë, është i vetmi sugjerim për të ndjekur. Ndërsa syri i shqetësuar i Voltanës duhet të japi prova që meriton përgjigje, sepse ku shehet Zimbabwen atje të rënqehet mishi. Duhet jo sigur je në shkodrën e Luiz Gura Kuqit.